Edhe kur vje puna, po kjo lloj teze propozohet sot prap. A do isha shumë dakord, sigur ta kishim fillu këtë histori një 2 vjet për para, dhe ta kishim bërë betejën tonë që ta detyroni me ligjin për zgjedhjet, për gjithë gjërat që janë kushtetuese, për të bërë një ligj si që ka Maqedonia, që kjo punë nuk bëhet vetëm për këto zgjedhje, do bëhet për të gjitha zgjedhjet, ato 3 muaj, 4 muaj sa duhet, dhe nuk doja vesha më këtë emrin e shëmtuar qeveri teknike, do thosha një qeveri për administrimin zgjedhor. Edhe ato njerëz do ishin qeveri vetëm për këtë punë, që të administrojnë zgjedhjet aty, këtë punë ta bëjnë pakt. Ajo qeveria teknike e 2017 zbëri, as punë jo ajo se s'kishte çfarë bënte, me thënë drejtë. Po vetëm ajo gjë që ishte aty ishte për këtë punë, që trutë vota. Pati ministra që synë ndodhte. Atëherë shpesh herë jo mund të shërbej edhe si, domethënë si justifikim për mas sukses, por e dyta, mund shërbej në një farë mënyrë ti zvoglohesh në sy të qytetarëve tuaj. Ideja e kompromisit që ti bën, ne tash jemi në këtë situatë. Kemi 12 vjet që i bëjmë luftë, denoncojmë këtë personazhe, kemi bërë dhe nuk është se ka qenë fare pa sukses opozita në këtë punë, për të thënë drejtë. Qofse sot janë 4-5 arrestime janë bërë në emër të opozitës në një farë mënyrë. Për dhe denoncimet opozitare kanë qenë, ndryshe do kishin kalu. Tu dy gjëra e kanë detyru këtë qeveri të dorëzojë ca nga njerëzit e vetë. O të huajt, sepse letrat kanë dalë jashtë Shqipërisë, o një presion opozitar që e kanë kuptuar që të shi është balde dhe dikush do paguaj çmim për këtë punë. Atje, sepse po ti ishe për ato vetë, si sot a jetë i Rama Qunë, ja kam dorëzu. Po, kërë ditin që të vje prokurori, s'ke dorëzu gjë tje. E kuptoj. Ti po të dosh me dorëzu, e dorëzon për para. Që ti ke mundësin me dit, me kontrolu, me bë. Ate, qeverin të ndë, se jo, ti e ke vu vetë. Edhe nuk ka nevoj ndosh edhe të shkojnë burgë. Po mjafton t'i largosh, që të korruptuar me kohet dihun, t'a bësh qartë, transparente që këto njerës kanë abuzu me votë besimi që i ka dhënë shteti shqiptar. Zoti Shehi, natyrisht që Zoti Berisha ka një perspektivë politike, sepse në qoftë se në Partinë Demokratike mund ketë njerës që bëjnë dhe hapa falso apo në terë në politikë, Zoti Berisha nuk hynte njerëzit që mund bëjnë hapa falso. Ku mendon se do të dalë kjo opozite drejtuar nga Berisha? Do të dalë në fitore, apo do të dalë ku? Se drejt humbjes, pa tjetër humbja është prezente me faktin e pushtetit të stërmath të Ramës e tjetër, por pse Berisha po merë këtë rrugë? Si e shes strategjinë e ti? Ja, unë e gjykoj unë të shi, që e gjykoj të gabuma, edhe për Berishën vetë. Absolutisht, Berisha ka prej 12 vjetës se kjo është kulmimi i kësaj lojësëri. Ka mbrojt territoret e veta, territoret politike, po thëmë, ha? Domenin e ti politik. Domenin e vetë politik. Dhe me ndonë që ka koma mjaftushëm inerci për të rezistu në këtë punë. Dhe ka, me thënë drejtë. Por nuk është e mjaftushëm kjo për fitore në opozitare. Pra ndaj ojë them njerëzët të tjerë që nuk e mendojnë më si Berisha, hajde të bëjmë një trajektore tjetër, gjejmë një formacion politik, të gjejmë një formullë bashkëpunimi, të hapim listat në qofë sa i grupat je i mbyllë, sepse dhe listën vetë veta është pjesë e kësaj strategjie. Po të ishin listët e hapërë, nuk do kishtë ka shumë. Asë që hudhin karriket, asë që dhe. Pra ndaj, sepse në fundë-fundit do konfrontohesh me qytetarin. Merë votat, hy, s'merë votat, di. Thotin, ndërsa të shi, s'është më këshu. Të shi është ku është të regon shumë vullnete, pasione, devocion, sigurisht që do të hy ka ato listët e. Me gjithë dhe kjo është një histori që gjithmoni ka pas papriturët e vetë. Pra ne të themë, kjo është strategia që kam bërë. Për mua e kam bërë të gabume në i farë mënyre. Pse? Ta thash, të dalësh nga parlamenti sot është një gabim fatal. Pse? Duhet të ushqesh me protest, me kaos, të vazhdush me qytetarin që të rinë në rrugë. Ne kemi bërë në 2019 në derin 21 që kemi bërë gati 10-15 protestat në e komptare, imbani më në besë. Që kishe nga 20.000 vetë, këptoti e, ati më kishe me gjithmen njërës, sepse ishe shpresa që do ndryshohet qeveria, po vjetës. Ka ti frymë. Ka një frymë. Ta shi gjukoni ju që kjo loj inercije madhë në drukë, se këto thonë me datë 7 do bëjmë protest madhë, edhe undëroj dhe kam përqenë. Do jeshtë në protest. Por pritë. Por me datë 8 shbëhet është. Në datën 7 do bëjmë protest pa folur
Askush. Dhe do dali populli, po pritse, kjo mund prevaloj populli, apo s'ka populli për prevaluar, nuk shkohet aty. Edhe kjo fakt që bën mirë, mas foli kush, bën shumë mirë. Se herën tjetër folën disa që e mërzitën popullin. Por, kështu që bën shumë mirë, që s'flasin edhe ta thash se... I ka të gjuhë, këtë gjatë popullin, për ditë në ka, ja, edhe mund të gjënë, qa shajnë, qa lafdërojnë. Për një, online jemi shumë mirë, po në dëgjohë popullin edhe në online. Këshilla ime, është kjo, këshilla, u s'kam drejtë japë këshilla atyre, po për njësë nga eksperiencë e ka moshë. Atje, bët një protest, bët e madhe, të regon, uroj që tjetë e madhe, se se di. Të regon një forç, të regon që ka një energji për këtë punë, edhe kauza që ka